Një ditë para procesit gjyqësor, ku bashkia do të kërkojë pezullimin e lejes ndërtimit për pallatin 17-katër të Diga e Liçenit, kryetari i bashkisë Erjon Velia i kërkon ndryshimin e trupës së gjyqtarëve. Kryebashkiaku deklaron se gjyqtarët që do të shqyrtojnë çështjen kanë konflikt interesi me ndërtuesit. Kemi prova të pakundërshtueshme që familjar të ndërtuesve, të njerëzve që janë aksioner në kompaninë ATU dhe Gener Dysh, janë po ata që do të gjykojnë nesër çështjen për lejen. Janë gjyqtarë të cilët sapo janë caktuar nga presidenti i Republikës posaçërisht për këtë gjyq në këtë trup që është e blinduar me familjarët e tyre. Ne kërkuam ndryshimin e kësaj trupi. Ne nuk mund të kemi dy familjarë, njërin që mbron lejen dhe tjetri që e justifikon lejen në gjykatë. Kryetari Erjon Velia ka ftuar qytetarët e Tiranës që ditën e mërkurë në orën 11 pranë gjykatës administrative të apelit të mbështesin bashkinë për pezullimin e ndërtimit pranë digës së Liçenit. Që nesër të bashkohen me bashkinë e Tiranës në orën 11 te kishë Ministria e Mjedisit në rrugën e Durrësit për të protestuar dhe për t'u thënë këtyre gjyqtarëve që kjo nuk do të shkojë pa ndëshkuar. Premtimi im publik është sot: unë sa të kem jetë dhe sa të jemi angazhuar publikisht dhe sa të jemi votuar nga qytetarët e Tiranës, do mbroj interesin e qytetarëve të Tiranës. Erjon Velia e ka cilësuar të turpshme eshtjen e presidentit të Republikës, ish kryeministrit Berisha apo kryetarit të opozitës Basha në lidhje me ndërtimin 17-katësh pranë parkut të Liçenit. Velia e ka mbyllur me batutë deklaratën e tij, duke kujtuar se drejtësia nuk haron. Populli i Tiranës, ata trenesër nuk do t'i fali kurrë. Dhe drejtësia mund të vonojë, por nuk do harojë.